Realiteti jon nuk është një produkt i rastësisë apo rrethanave. Ai është një reflektim i asaj që besojmë se është e mundur për ne dhe besimet që kemi për botën. Kur fillojmë të besojmë në veten tonë, kjo ndryshon gjithçka. Duke ndryshuar mënyrën se si konceptojmë veten dhe botën, ne mund të rikrijojmë realitetin tonë dhe të hapim dyert për mundësi të reja. Le të jemi të hapur ndaj mundësisë që gjërat po përmirësohen. Le të besojmë në fuqinë e asaj që kemi, në vend të asaj që na mungon. Pra, ndonjëherë duhet të shkëpusim fokusin ton nga ajo se çfarë mund të shkojë keq, dhe të lidhemi me entuziazmin se çfarë mund të shkojë më mirë se sa e kishim imagjinuar. Mendja sheh limite, ndërsa zemra mundësi. Dhe nëse mund të shohësh me sytë imagjinatës, mund të përjetosh në realitetin tëndë.